Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! 4 kg më pak vetë me oriz, provojni dhe do mbete një pa fjal. Orizi është një loj drithi i treqëm në gjëndje të reguloj florën intestinale dhe i këshilueshëm të përdoret në rastet e shqetësimeve gastrointestinale. Orizi përmban pak krip, pra ndaj është shumë i dobishëm për ata të cilët vuajnë nga hipertensioni, por edhe për ata të cilët duan të luftojnë mbajtjen e lëngjeve ose celulitin. Orizi është shumë i këshilueshëm në dieta sepse jep ndjesinë ngopjes Dhe nuk të lejon të shëndoshesh, sot duham t'ju prezentojmë një regjim të shëndetëshëm dhe të ekulibruar me bazë orizi i cili do t'ju ndihmoj të humbis një peshë, por në bitë gjitha do t'ju mësoj se si të alternoni vaktet pa e të pruar me sasin. Mëngjesi një goqumësht një fete buke thekur me marmalat dhe një frut. Dreka, 60 gram oriz dhe zjer, 2 kungulli shkana avull, 200 gram gjoks pule zgare, salat mikse. Darka, 200 gram salmonë në avull, brokoli në avull, një biskot orizi, ose ndryshe galeta orizi. Mëngjesi, një gotë është ose një qaj me mjalt, tre biskota integrale dhe një frut. Dreka, 200 gram merluc në avull, një patate në avull, salat mikse dhe një biskot orisi. Darka, 50 gram oriz integral, një vezë e zjerë dhe salat mikse. Mëngjesi, një qaj me mjalt ose një gotë është, drithra integrale dhe një frut. Dreka, 150 gram, gjoks gjel deti në zgar, 200 gram spinaci zjerë me vaj u liri dhe lëng limoni dhe një biskot orizi. Dreka, sup me perime, 50 gram gjiz, një biskot. Mëngjesi, një gotë qaj me mjalt ose një gotë qumësht, një fetë buke e thekur me marmalat dhe një frut, dreka 50 gram gjiz, salat miks, 2 biskota, darka 80 gram oriz, me kunguj dhe 50 gram proshut, mëngjesi një goqumë është ose një filgjan qaj, 3 biskota integrale dhe një frut, dreka 2 vestë zjera, salat miks dhe 2 galeta. Darka, 80 gram oriz integral me karkaleca dhe salat mikse. Mëngjesi, një filgjan qaj ose një gotë qumësht, një fetë bukur e thekur me marmalat dhe një frut. Dreka, 80 gram oriz integral me kunguj dhe speca të pjekura. Darka, sup me perime, 100 gram proshut krudo, mëngjesi një gotë me qumësht, ose një filxhan çaj me mjalt, tre biskota dhe një frut. Dreka 60 g oriz me shafran, 50 g proshut, sallat mikse. Darka Supë bishtajash dhe salat mikse Mirë po, qëfar duhet të bëni dhe qëfar duhet të dini për dietën e orizit? Kote fundit e keni të pruar dhe keni abuzuar me ushqimin, ndiheni të fryrë dhe të lodhur, atëherë provoni dietën e orizit. Orizit, si do mos integral, është një alat i shkëllqyër për të humbur në peshë dhe për të luftuar fryrjen. Ndihmon organismin për të eliminuar mbetjet, sepse është i pasur me fibra që favorizojnë lëvizën e zorëve. është një alat i shkëllqyër i zorëve ndihmon në ribalancimin e florës bakteriale. Për më te, për është një burimi mirë i antioksidantëve të dobishëm për luftimin e inflamacionit. Në krahasti me drithrat e tjera, orizi ka një avantaj të shtuar. është më i tretë shëm falë madhësti së vogël të kokrizave të amidonit. Orizi ka përmbajtje të lartë kaliumi por pak natrium. Për këtë arsye, është perfekt për ata të cilët vuajnë nga problemet të fryrjes, celuliti dhe mbajtjes të lëngjeve. Orizi gjithashtu nuk përmban gluten, kështu që është i përshtachem edhe për ata të cilët vuajnë nga intoleranca. Qfar duhet të zgjedhësh? Për të dopsuar është mirë që të përdorni orizin e bardhë, i cili është i pasur me njëse shte dhe ka pak fibra. Krasuar me varietetet integrale, oriz i kuqë dhe i zi për shëmbull përmbajnë gjithashtu sa të lartë antioksidantës, ato janë të pasur me flavonoide dhe polifenol. Këto substanca kanë veti të shkëllqyera antiinflamatore, favorizojnë gjithashtu drenajimi në lëngjeve në inde të cilat janë përgjese për fryërjen. Preferohet që orizi gjatë kësaj djetët të jeti e zjerë, në varsi të gatimit të redukton amidonin. Përfitimet në organizëm dhe sa i shëndechëm është orizi. Në të kaluarën, njërzit e zakonë shumë në Japoni nuk hanin shumë oriz, sepse shumica e ti përdore nga fermerët japonezë, për të paguar taksat e tyre. Sot, ne nuk mund të imaginojmë do të kuzhinë një pa oriz apo sushi. Një tas i shëndeqë me oriz mund të bëjë që trupi juaj të përfitoj në mënyrat të ndryshme. Mund të ndihmoj të humbis një pesh, nëse keni luftuar për të rënë në pesh për shumë ko. Një pjatë oriz mund të jetë pikërisht ajo që rekomandon mjeku. Për shkak se orizi është me pak indyrë dhe natrium dhe shumë fibra, a i mund të jetë një ushqim i i cili ju ndihmon në arritjen e qëllimit tuaj. është vërtetuar se njërzit të cilët han oriz kafë peshojnë më pak dhe kanë shanse më të ulta për të shtuar peshë. Si do qoftë kur bëhet fjalë për orizin e bardh mund të jetë më pak efektiv për humbjen e kilogramëve. Ju ndihmon të duke një më të rinjë. Gratë japoneze përdornin ujë orizi për të mbajtur lëkurën e tyre të butë dhe rinore, por ngrënja e orizi të regullisht mund të ndihmoj që të qëndroni sa më të reja. Orizi për mbanë Shumë antioksidant të cilët mbrojnë qelizat e lëkurës nga dëmtimet e shkaktuara, nga radikalet e lira dhe madje, mund të zbehi në rudat e egzistuese. Ba zemrën të shëndechme, të ha një orizë regullisht është një mënyrë naturale dhe eshishme për të përmirësuar shëndetin e zemrës, për shkak se është një anti-inflamator natural, parandalon formimin e plakave brënda enëve të gjakut dhe ullë rezijët për problemet të caktuarat të zemrës, si sunmet në zemrë ose goditit në tru. Orizi është gjithashtu i pasur me flavonoide të cilat janë vërtetuar se luftojnë së mundjet të ndryshmet të zemrës. Mba në largë sheqeri në gjak, për cilin do që vuan nga sheqeri lartë në gjak Ngrënja e orizit është një mënyrë e mirë për ta luftuar atë, por është mirë që ju të zgjidhni oriz kaf, sepse ai ka rreth 3 herë më shumë fibra dhe është më i pasur me proteina. Orizi kaf ju jep ndjesinë e ngopjes dhe ngrënja e vetëm 200 gram prej tij në ditë mund t'ju ndihmojë të mbani një nivel të shëndetshëm të sheqerit në gjak përmbajtja e lartë e fibrave në oriz pastron trupin dhe largon toksinat nga sistemi juaj të cilat përmjërsojnë edhe shëndetin. Nëse do një të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të për like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit.